Unë nuk kam asnjë koment lidhur me deklaratat e kryeministrit apo dhe me diskutimet mediatike që bëhen. Ne jemi prokuror dhe ushtrojmë ndjekjen penale bazuar në kushtetutë dhe në ligj. Veprimet e prokurorëve të prokurisë përsaqme janë të kontrollueshme. Ata kontrollohen nga çdo veprim i yni, gjatë fazës e timit parë prak, kontrollohen nga gjykatat tre shkallët e gjyqësorit. Nëse një qytetar, një subjekt i ndjekjes penale, ka kundërshtime lidhur me një veprim hetimor të kryer nga një prokuror i prokurisë përsaqme, ai ka të drejtë ankohet gjykatës, është ajo që vlerëson nëse veprimi kryer nga prokurori është i ligjshëm apo jo.